couch and was kind of tapping it away, you know. So for it, huh? Although, Me tre shokina me kërës ku ku dhe me shukit fëmi me morë mos ma paga lebe, rruju këllë. Këtë të pas qëtë me orë? Qëre, shë? Fartorme me ty të arrasish. Hej! Kullëri. Libre që ma kinë, so her dalë të me morë me veti, hi kërdo, shkova. Këtë, këtë, pe, unë pedi që përshkër për. Qëre, a ju ke, shko që ty u gjohë me njerë? Ju kam shqit, zërë, ju kam shqit. A mi shko shqit të qanë njerë? E kam shqetit. Shkam ledh i vuhët. I kam ledh. Mshel i pullat. O, i kam shel pullat. Kreti kam kry, vesh jam të dalë se jam të prit shok. Ciao. A ju ke shtru? O, ju kam shtru. Kreti kam bo, vesh shkova. Ciao. E kuj të dosh me shku? Ska të zove. Me shok, bre, në qytet jam të dalë me shok në qytet. Ani, mirë që të dalë me shok në qytet, po. Kada dhe? Ha. Qysh? Me shta pantullat, dosh me dalë në qyteta? Po të pantullat modësen, ta po bohen shumë. Shka, gëm, katerëm, shka për mërthejesh. Shka hinë mërën e gjëlem, vesh një për pantull tri aty mërën e që ti ku më linë pazor, edhe shka dishtë të du me këta pantullat me zime, po kushtë në halki, gjëri bimës, i shkim gjëna, s'ko, hajt. Me pantullat pazor, minor, po 85 euro i kam bled, jej i kam bled, flok tri. Sa? 85 euro, flok tri. Qita? Po të moda, që shtu më shbo. Shmëre moda me pantull të shkim, aty gjëllë. Për para ku na shkyshin këtu anë bëth për mas në ulan e më ke harnin ta, vish mos më kom, mos më dukë shkysh, ti me pantot shkym, ta të pe seri ti blit shkym. A i në bërë normal, ti pas të ratë mirë, fukarat dini në ullëve. Shka merë vesh ti shkom moda, moda është me dalë me pantolla shkym, qau. Nime, a li qëtë ka të zemë shkom mërve, na, a i të dosh me dalë? Po dhe? Me shta pantolla? Po të shkova. Po, po i pas ki pak shkym. Po të pse shka? Po pak, qëtë ashtë ka të zemë. Shka t'ashtë di me këta pantullat shkim? Hët! Te ku këno? Zhugona! Pantullat shkim, mle pa i brilat dhe mle.